Me lejnë e Zotit Gjellë Gjellalu, sot të flasim rreth një hadithit profetit Alejhi Salatu Selam, I cili na tregon për një fjalë që është shumë e dashur tek Zotit Gjellë Gjellalu. Pra në përgjithësi po na tregon për përmendjen e Allahut dhe sa e rëndësishme është ajo tek Zotit, po realisht sa e lehtë është në gjuhët tona. Hadithi I cili e transmeton e bihurere të radiallahu anhu thot, se profeti Alejhi Salatu Selam ka thënë kelimetani, khafifetani, ale lisani, Thaqilatani fil mizani habibatani ila rrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Pra profeti alayhi salatu wasalam në këtë hadith thot dy fjalë janë të lehta për të shqiptuar me gjuhë, të rënda në peshore dhe të dashura tek mëshiruesi. Kush janë këto dyja? Thot subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Çdo të thot Shpreh lartësimin se Allahu është I dëlir nga të metat, duke ngritur lart dhe lavdin e ti. Allahu I madhëruar është I dëlir nga çdo e met. E do ndalojmë dhe do ta shpjegojmë fjalë për fjalë këtë hadith, por pra në këtë hadith I dërguar I Allahut po na thot se dy fjalë janë të lehta për të shqiptuar. Dy fjalë janë. Thot janë të lehta për të shqiptuar, pra në gjuhën tonë. Të rënda në peshoren, pra në peshoren e njeriu, dhe të dashura tek mëshiruesi, pra tek Zoti krijuesi gjithësisë. Kush janë këto? Subhanallahi wa bihamdi, që do të thotë shpreh lartësimin se Allahu është I dëlir nga të metat, duke ngritur lart dhe lavdin e ti. E dyta, Allahu I madhëruar është I dëlir nga çdo e met. Pra që do të thotë subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al-azim. Neve do flasim realisht, sa I përket kësaj këti hadithit të fjalët, duke shpjeguar këto fjalët që kanë ardhur dhe janë transmetuar në këtë hadith profetit Alejhi Salatu Selam. I dërguari I Allahut po thot dy fjalë. Pra, dy fjalë që do thot se këto fjalë nuk janë të vështira, janë fjalë të cilët realisht janë shumë të lehta për të shqiptuar, dhe prandaj profeti Alejhi Salatu Selam po na tregon në këtë rast duke thënë dy fjalë. Të cilët janë të lehta në gjuhën e njeriu. Pra që do thot, nuk kam ndonjë vështirësi të madhe për t'i shqiptuar këto dy fjalë, për t'i treguar këto dy fjalë ose për t'i shprehur realisht këto dy fjalë. Do thot që siç e përmendin dietarët e tjerë se këto dy fjalë, të cilët na tregon profeti Alejhi Salatu Selam, nuk kanë një peshë të madhe në trupin e njeriu, por thjesht janë shprehje që njeriu thjesht I shpreh ato sipas asaj që na ka treguar profeti Alejhi Salatu Selam. Këto të cilët janë të lehta, që thot profeti Alejhi Salatu Selam, janë të lehta në gjuhën e njeriu. Ndoshta kjo lehtësi I sjell njeriu një mirësi të jashtëzakonshme, pra nuk shikohet se sa e lehtë është, por shikohet se sa e rëndë është krijuesi I gjithësisë. Prandaj, dhe në këtë rast, thot profeti Alejhi Salatu Selam, thaqilatani fil mizan, shumë të rënda në peshorën e njeriu. Këto dy shprehje, këto dy fjalë që realisht janë të lehta në gjuhën e njeriu, por janë shumë të rënda në peshorën e njeriu. Pra që do thotë se shpërblimi I këtyre dy fjalëve të cilët na ka treguar profeti Alejhi Salatu Selam, janë jashtëzakonisht të rënda në peshorën e njeriu në ditën e Kiametit kur ai do të takohet tek Zoti Xhelel Xhelaluhu. Pra që do thotë se nuk shikohet lehtësia tek shprehjet që ka, po padyshim këtë domethënia që njeriu nxjerr nga këto dy shprehje që I shqipton. Prandaj që këto janë shumë të rënda kur shprehet dhe kuptohen se çfarë domethënie kanë këto dy shprehje dhe besohen këto dy shprehje në zemrën e njeriu, këto janë shumë të rënda në peshorën e njeriu. Pra në peshore që do thotë se padyshim se në ditën e Kiametit Allahu Xhelel Xhelaluhu në atë ditë ka vendosur një peshore që do të maten dhe do të peshohen punët e njerëzve. Pra këto punë mund të jenë të ndryshëm, mund të jenë shprehje, mund të jetë besimi I njeriu, mund të jenë veprat e tij, mund të jenë edhe vetë njeriu sa peshon tek Zoti Xhelel Xhelaluhu. Këto janë gjëra që I takon Allahu Xhelel Xhelaluhu në ditën e Kiametit. Pra Allahu do të vendosë atë ditë peshoren e drejtësisë. Prandaj dhe punët atë ditë, të cilët janë ne I shohim figurative, pra, por ato do të bëhen Zoti I di, bëhen si trupa dhe apeshohen. Nuk I hyn kësaj çështje.
Këto janë punë që i përkasin Allahu Gjellë Gjellalu. Por rëndësishme është që këto shpreje që ne flasim janë shumë të rënda në peshorën e njeriu. Pra ne atë ditë do të vendoset peshore që do të peshohen veprat e njeriu. Pra ne thot profeti Ali Sallatu Selam kur thot një hadith thjesht për të treguar që në ditën e kiamet edhe trupat e njerëzve do të peshohen sa vlen ke Allahu. Thot profeti Ali Sallatu Selam kur Abdullah ibn Mesudi një ditë ishte në një pemë, ishte ulur dhe vjen një erë një fllat i vogël dhe ja lëviz këmbët. Pa i kishte këmbët shumë të dopta dhe të holla. Dhe qeshën sahabët. Ta profeti Ali Sallatu Selam, po pse po qeshni? Ta noj dërgumi Allah, po qeshin për këmbët. Abdullah ibn Mesud, sa të holla i ka dhe dopta, dhe shisi të levizera. Ta profeti Ali Sallatu Selam, pasha Zotin e madh, këmbët e ti janë më të randa të këzoti se mali Uhudit. Dhe thënë djetarët që këmbët, pra njëriu do të peshohet ditë në kiametit edhe si qenje sa pesht ti ke realisht. Pra ne vjen një hadith që thotë do të vinë një njeri në ditën e Kiametit i cili është shumë shumë i madh. Dhe kur të hyn peshore nuk do të ketë pesa një kram mushkonje. Pra që do thotë nuk është trupi se sa i madh je, aq pesh ke, jo. Por janë veprat të cilët e rëndojnë trupin e njeriut. Ky trup që ka qenë që e ka dhuruar Allahun, ka qenë në ato kornizat që Zoti Xhelel Xhelalu ka vendosur dhe i ka respektuar ato. Me dëshirë dhe me bindje dhe me respekt ndaj kufive të Zotit Xhelel Xhelalu. Pra që do thotë se ditën e Kiametit njeriu do t'i vendoset një peshore, dhe thot profeti Ali Sallatu Selam në këtë rast, këto dy fjalë janë realisht shumë të rënda në ditën e Kiametit për njeriu. Pra që do thotë se të shprehe mos i shikoni se janë të lehta, ato janë të lehta për të shprehur, por në peshoren tënde janë shumë shumë të rënda. Tek Allahu Xhelel Xhelalu. Pasaj thot, habibetani ila Rahman, të dashura tek Rahmani. Të dy shpreje, i do Allahu Xhelel Xhelalu, kjo është logjika. Pra që do thot, këto dy shpreje që përmbajnë madhërimin dhe distancimin e Zotit nga çdo emet, falënderimin e krijuesit gjithësisë dhe madhërimin e ti, janë të dashura tek Allahu Xhelel Xhelalu. Pra, Allahu Xhelel Xhelalu e ka specifikuar dhe i ka veçuar gjërat të cilët ai dëshiron dhe i don. Dhe kur thot profeti Ali Sallatu Selam janë të dashura tek Allahu, pra tek Rahmani, tek Mëshiruesi, për të na treguar se këto për të na treguar vlerën, rëndësinë e madhe që kanë kjo shprehje që neve na duket e lehtë, por shumë e rëndë peshore dhe shumë e dashur. Tek Allahu Xhelel Xhelaluhu. Prandaj dhe kur flasim që Allahu Xhelel Xhelaluhu i don, pra që do thot nëse ti e shpreh, fiton dashurin dhe kënaqësinë e krijuesit gjithësisë. Po në tjetër kohë tregohet se Allahu Xhelel Xhelaluhu për emra dhe cilësive të tij, për cilësive të tij është dashuria që e don atë njerëz që bën vepra të mira, atë njerëz që shpreh fjalë të mira. Dhe sidomos në këtë rast këtë që ne po përmendim në këtë hadithin e profetit alayhi salatu wasalam. Thot janë të dashura tek Rahmani. Pra çdo fjalë mirë në përgjithësi Allahu Xhelel Xhelalu e don, sepse Zoti është i mirë dhe e do të mirën. Dhe jo vetëm e do të mirën, po çdo vepër që njeriu, sidomos ku ka në këtë përmbajtje që përmendin njësimin e Zotit, lartmadhërinë e tij, distancimin e Zotit nga çdo emet, falënderimin e krijuesit gjithësisë, këtë janë shprehje që Allahu Xhelel Xhelalu i don. Pra ne dhe profeti Ali Sallatu Selam thotë janë të dashura tek Rahmani, pra këto dy shprehje. Po kush janë këto? Thotë subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. E para thotë subhanallah, i lartë madhëruar është Allahu. Dhe lartë çdo tmete. Pra, që do të thotë se Zoti Xhelel Xhelaluhu është absolut në çdo aspekt. Pra Zoti Xhelel Xhelalu është absolut në qenin e ti, është absolut në emrat dhe cilësit e ti, është absolut në të folurit e ti, është absolut në çdo gjë që ai vepron Xhelel Xhelaluhu. Pra që do thotë Allahu Xhelel Xhelalu nuk ka asnjë tmet. Ky është Zoti. Përveç ti, të gjithë kanë tmeta. Prandaj dhe Allahu Xhelel Xhelalu kur themi subhane, pra i lartë madhëruar je ti o Zot, lartë çdo tmete, pra ti nuk ke asnjë tmet. Ky është Zoti që ne kemi.
Subhanallahi wa bihamdihi, dhe gjithashtu lavdërimet, madhërimet i takojnë krijuesit gjithësisë. Për sa kohë Zoti nuk ka asit me, meriton falënderimet. Për sa kohë Zoti Xhelel Xhelaluhu është absolut, meriton lavdërimet, madhërimet Xhelel Xhelaluhu. Ky është krijuesi gjithësisë. Nëse do të kishte të met, ai nuk mund të quhet krijues dhe nuk meriton falënderimet dhe madhërimet. Prandaj dhe Zoti Xhelel Xhelaluhu po të shohim ne, po të shikojmë ne në shumë sure ose po të vëmë re nga suret apo ajetet më të mëdha tek Zoti Xhelel Xhelaluhu janë sure ose ajete të cilët flasin dhe identifikojnë krijuesin e gjithësisë. Për shembull, Zoti Xhelel Xhelaluhu thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, thot i dërguari i Allahut, thot kush prej jush mund ta lexoj Kur'anin brenda një nate? Tan sahabët i dërguar i Allahut nuk mundemi dot sepse punojmë gjithë ditën dhe nuk kemi mundësi ta lexojmë dot gjithë. Pa profeti Ali sallallahu alaihi wasallam shumë lehtë. Kush lexon surën Kul huwallahu ahad 3 herë ka lexuar gjithë Kur'anin. Sepse Kul huwallahu ahad është 1/3 e Kur'anit. Vetëm kjo sure që Zoti Xhelel Xhelaluhu na tregon neve vetveten e tij dhe na tregon se kush është krijuesi i gjithësisë, thot Kul huwallahu ahad, Zoti është një. Pra siç e kemi shpjeguar, Allahu Samad, gjithë kanë nevojë për të dhe Zoti s'ka nevojë për askënd, ai nuk ka lindur kënd dhe nuk është i lindur. Dhe ati askush nuk i përngjan. Xhelel Xhelaluhu. Gjithë kjo sure tregon se ai është larg çdo tmeteje. Ai është absolut në qenien e tij, në veprimet e tij Xhelel Xhelaluhu. Pra dhe në emra dhe cilësitë e tij. Pra Zoti Xhelel Xhelaluhu është absolut. Prandaj dhe për këtë arsye konsiderohet surja kjo nga surat e mëdha ose thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, ajeti më i madh në Kur'an është ajeti Kursi. Po pse është ajeti Kursi ajeti më i madh? Sepse në këtë ajet tregohet madhështia e Zotit Xhelel Xhelaluhu dhe tregohet gjithashtu se Zoti është absolut në çdo aspekt dhe meriton lavdërimet, madhërimet dhe falënderimet Xhelel Xhelaluhu. Prandaj këto ajete ose këto sura konsiderohen nga surat më të mëdha të Kuranit sepse kanë këto gjëra të cilat identifikohet krijuesi i gjithësisë. Prandaj dhe besimi që ka muslimani është besim i pastër që e njohson dhe e veçon Zotin nga çdo gjë dhe distancon atë nga çdo emet dhe e lart madhëron krijuesin e gjithësisë duke lavdëruar dhe duke e falendëruar me respekt, me madhështi, me përulje. Prandaj dhe Allahu Xhelel Xhelaluhu në këtë në profeti Ali sallallahu alaihi wasallam në këtë fjalë thot subhanallahu i lart pra i lartë madhëruar është Zoti nga çdo emet. Ai nuk ka asnjë tmet. Pra Zoti Xhelel Xhelaluhu është absolut në qenien e tij, është absolut në emrat dhe cilësitë e tij dhe është absolut në veprat e tij. Dhe më pas thot wa bihamdihi, gjithashtu për sa kohë është i tillë meriton falënderimet. Meriton falënderimet Zoti Xhelel Xhelaluhu për këtë mirësi që i ka, që nuk e ka askush përveç ti. Çdo krijesë, çdo qenie, çdo gjë përveç Allahut Xhelel Xhelaluhu ka mangësira. Kjo e ka bazuar Zoti. I vetmi i cili është i plot, i pa tmeta, absolut është krijuesi i gjithësisë. Dhe thot falënderimet i takojnë Zotit për këtë gjë. Po gjithashtu falënderimet i takojnë Allahut që na dha mundësinë neve ta falenderojmë dhe ta lart madhërojmë dhe ta distancojmë atë nga çdo emet. Prandaj Zoti Xhelel Xhelaluhu kur na tregon neve në ajetet e tjera kur tregon për paganët dhe mushrikët, pra të cilët e krahasojnë Zotin me krijesat ose përngjasojnë Zotin me krijesat, thot në fund ajetit subhanek, i lartë madhëruar është Zoti nga ky veprim i dobët, nga ky veprim i shumtuar, nga ky veprim që nuk i ka hije krijuesit gjithësisë, Xhelel Xhelaluhu tjetë i tillë. Prandaj Zoti në çdo ajet të cilët përmbahet idhujtaria, paganizmi, besimi i kot, vjen me këtë ajet në fund, subhane, i lartë madhëruar është Zoti nga çdo emet. Nuk është kështu krijuesi i gjithësisë. Prandaj thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, subhanallahi wa bihamdi, e para është i lartë madhëruar është Allahu prej çdo nga çdo emet dhe falënderimi i takon atij dhe më pas thot subhanallahi alazim, gjithashtu
i lartë madhëruar është Allahu nga çdo emet, ai është madhështori. Kur flasim i lartë madhëruar është Allahu nga çdo emet, dhe ai është madhështori, pra ai është madhështori në qenien e tij, xhelle xhelaluhu. Ai është madhështor në emrat dhe cilësitë e tij. Ai është madhështor në veprimet e tij. Zoti xhelle xhelaluhu çdo gjë që vepron është madhështor. Nuk ka kush që bën dhe vepron si krijuesi i gjithësisë, absolutisht. Dhe Zoti xhelle xhelaluhu na tregon neve në Kur'an në shumë e shumë ajete shembujt se si Zoti krijoi, i bin shembull të tillë, qoftë me njerëzit, qoftë me kafshët, qoftë me çfarëdo lloj gjëje, për treguar madhështinë absolute të krijuesit gjithësisë xhelle xhelaluhu, i cili nuk ka kush që është madhështor si Allahu xhelle xhelaluhu në veprimet e tij, kur ai vepron. Prandaj dhe profeti Alayhi Salatu Wassalam na tregon në këtë gjë për madhështinë e krijuesit gjithësisë. Pra ai është i madh në emra dhe cilësitë e tij. Nuk ka kush. Jo nuk ka, po nuk mund ketë mundësi të ngjashëm apo të barabartë me krijuesin e gjithësisë në emra dhe cilësitë e tij. Kur flasim se Allahu xhelle xhelaluhu është mëshirues, kur nuk ka si ai dhe as të ngjashëm si ai. Dhe kur themi që Zoti krijon, nuk ka kush që krijon si Zoti. Apo Zoti vepron, nuk ka kush që vepron si krijuesi i gjithësisë, xhelle xhelaluhu. Veprojnë krijesat, padyshim. Gjithashtu mëshirojnë krijesat. Mëshira apo veprimi i krijesave është i mangët, kurse i Zoti xhelle xhelaluhu është absolut. Prandaj dhe themi këto dy shprehje që thot profeti Alayhi Salatu Wassalam, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim, i lartë madhëruar është Allahu larg çdo tmeteje, ati takojnë falënderimet, i lartë madhëruar është Allahu larg çdo tmeteje, ai është madhështori xhelle xhelaluhu. Çka kuptojmë neve që nxjerrim dobit nga ky hadith i cili neve përmendëm? Profeti Alayhi Salatu Wassalam në këtë hadith po e orienton besimtarin që ndoshta disa veprime që ai ka të vështira që nuk arrin dot të realizojë, ndoshta për gjendjen e tij ku ndodhet, smundja apo shëndeti, atëri i ka treguar besimtarit një nga llojet e adhurimeve që është realisht shumë i lehtë për të kryer, që është e shprehura e kësaj lutjeje ose e këtij dhikrit. Që thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Realisht është shumë e lehtë për ta shprehur kjo si shprehje. Pra është shumë e lehtë, nuk është e vështirë, por ka i të mirë të madhe. E mira e madhe është sepse është e rand peshorën tonë, është e dashur tek Allahu xhelle xhelaluhu. Dhe për këtë ne kemi nevojë. Prandaj kjo është edhe një këshill që profeti Ali sallallahu alaihi wasallam i këshillon besimtarët që mos ta harxojnë kohën e tyre me fjalë boshe. Por dhe ose kur ata qëndrojnë në vetmin, mos të angazhohen në vetmin e tyre pa përmendur Zotin. Po jo, në momenti kur je i vetmuar dhe nuk ke angazhime, bëj dhikr. Dhe nga dhikri i madh dhe i dobishëm dhe i rand peshorën tënde, por i dashur tek Allahu xhelle xhelaluhu është kjo fjalë, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Gjithashtu në këtë hadith neve kuptojmë, nxjerrim dhe përfitojmë për këtë hadithin se punët e njerëzve realisht do të peshohen ditën e Kiametit. Do të peshohen real. Kështu vjen hadith profetit Ali sallallahu alaihi wasallam, sepse Zoti xhelle xhelaluhu në ajetin kuranor thot: "Wa nadha'u al-mawazin al-qist li-yawm al-qiyamah." Ne do t'i vendosim peshorën e drejtësisë në ditën e Kiametit. Pra ditën e Kiametit është një proces i gjatë, kur njerëzit do të ringjallen, kur njerëzit do të drejtohen tek haudhi i profetit Ali sallallahu alaihi wasallam për të pirë ujë, më pas kur ata aty do të tubohen në mahsher, kur në mahsher do të vendoset peshorja, kur në mahsher më pas do të fillojë të vendoset ose do të fillojë gjyqi, është një procedurë. Pra çfarë do thotë? Kur njerëzit do tubohen, do të bëhen gati për të gjykuar, aty do të vendoset peshorja. Quhet peshorja e drejtësisë dhe do të peshohen veprat e njerëzve. Këto vepra mund të jenë fjalë, këto vepra mund të jenë besim, këto vepra mund të jenë punë, këto vepra mund të jenë edhe qenjet njerëzore. Edhe ato vetë do të peshohen, siç vjen hadithin e profetit Alayhi Salatu Wassalam. Gjithashtu ke ky hadith i profetit Alayhi Salatu Wassalam kuptohet qartë që këto janë shprehje dhe fjalë që Allahu xhelle xhelaluhu i don. Dhe në momentin kur ti i shpreh këto fjalë,
fiton dashurinë e Zotit Xhelel Xhelalu. Pra ka fjalë dhe vepra që Allahu I don. Dhe kjo tregon se tregon gjithashtu dashurinë e Zotit Xhelel Xhelalu prej cilësive që ka Allahu është dashuria e tij. Pra Zoti e don atë njerëz që shpreh fjalët që e do Zoti apo që bën veprime që Zoti Xhelel Xhelalu I don dhe është I kënaqur. Pra që do thotë se fiton dashurinë e krijuesit gjithësisë. Pra janë këto shprehje që njeriu duhet t'i di kush janë këto shprehje që nëpërmjet këtyre shprehjeve ai fiton kënaqësinë e Zotit, fiton dashurinë e Zotit Xhelel Xhelalu. Dhe nëse njeriu arrin dhe fiton dashurinë e Zotit, do thotë se është për njerëzve që Allahu e ka mëshiruar, Allahu është I kënaqur me të dhe është për njerëzve që ka fituar xhenetin e Zotit Xhelel Xhelalu. E gjithë betejat që bëjnë besimtarët është të fitojnë kënaqësinë e Zotit. Dhe me veprimet e tyre të ndryshme bëjnë me qëllim që të arrijnë atë dashurinë dhe kënaqësinë e Zotit. Dhe kjo është ideja, dhe nëse Zoti Xhelel Xhelaluhu kënaqet me veprimin tënd, ka mëshirën. Për këtë thotë një nga dietarët e mëdhenj, thotë nuk e kam qëllimin se sa shumë punë bëj. E gjithë qëllimi im është të fitoj kënaqësinë ose të fitoj dashurinë e Zotit. Se po e fitova dashurinë e Zotit, do thotë se Allahu më ka dashur. Dhe po më deshi, ma ka pranu punën. Dhe po ma pranoj punën, do thotë se më ka bërë për banove gjenetit. Dhe një kohësisht më ka rujtu nga zjarë I gjehenenit. Pra, ne besimtarët, betejen që kanë në jetën e kësaj bote është fitojnë kënaqësinë e Zotit Xhelel Xhelalu. Duke bërë ato vepra që Zoti I don dhe është I kënaqur, po gjithashtu duke shprehur ato fjalë që Zoti I don dhe është I kënaqur, dhe duke u larguar për atyre gjërave që e zemrojnë krijuesin e gjithësisë. Kjo është logjika. Prandaj dhe këto shprehje, njeriu, profeti Ali sallallahu alajhi wasallam na ka treguar se me këto shprehje njeriu fiton kënaqësinë e krijuesit gjithësisë.